Juliana Nura ka bërë një deklaratë të fortë dhe kundër parimeve feministe që pretendon se kanë në shtëpinë Big Brother VIP Kosova. Ajo ka deklaruar se shumë vite më parë ka rrahur këngëtaren Dafina Zeqiri pas një konflikti që kishin për ish të dashurin e Dafinës, Krenar Çoçajin. Ishte konkurentja Shota Baraliu, ajo e cila ka publikuar një video të këtij momenti në Instagram, duke ironizuar se Xhuli, e cila është shprehur si mbështet femrat, deklaron brenda ambienteve të shtëpisë se ka rrahur një femër tjetër. Pashtu ka reaguar edhe Dafina, e cila ka publikuar në Insta Story një video të saj duke bërë twerk në një prej klipeve të saj, teksa ka shkruar: "Piç duke ëndërruar që më kanë goditur me shuplak."